Advokatët do të kenë një javë kohë për të përgatitur fjalën përfundimtare për rastin gjyqësor, në të cilin kryetari i Bashkimit Demokratik për Integrim Ali Ahmeti dhe ish zëvendës kryeministri Musa Xhaferi akuzojnë ish shefin e Drejtorisë për Siguri dhe Kundërzbulim Slobodan Bogojevskin për shpifje. Avokatët e Ahmetit dhe Xhaferit njoftuan se pale e akuzës ka hequr dorë nga kërkimi i dëmshpërblimit dhe element të kësaj nga Bogojevski duan vetëm kërkim falje. Dham sqarim adekuat sepse arsyet për këtë padi nuk janë nevoja financiare, por kjo është çështje morale për të dy paditësit. Bogojevski konsideron se padia është absurde dhe se askund nuk ka folur për këtë rast përveç në Komisionin për Mbrojtje dhe në Gjykatën e New Yorkut. Mbrojtja e Bogojevskit kërkoi nga gjykata të heqë padinë. Po çekuan edhe nëse është pritur që të mos paraqiten Ali Ahmeti dhe Musa Xhaferi. Kjo ishte vetëm një lëvizje e tyre politike për periudhën para zgjedhore dhe tani më as që u intereson rezultati i kësaj padie. Në dëshminë para gjykatës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës, siç është folur në opinion, Bogojevski ka deklaruar se Ahmeti, Xhaferi dhe Vlado Buçkovski kanë marrë rishvet nga 2.5 milion euro me qëllim që të pengonin futjen e kompanive të reja celulare në vend dhe ruajtjen e monopolit të një kompanie.